Mirëmëngjes dashur miq, shikues dhe dëgjues të videove të mia. Po vazhdoj me pjesën e tretë të kapitullit me titull Kapitulli i vogël për Stavrin e Madh, nga libri im me shkrime dhe kujtime e megjithatë jetojmë. Shpejtuam veshjen dhe familjarisht shkuam nga shtëpia e Stavrit. Sa me ecjen e nxitua rrugës, sa me 10 shkallë për të arritur katin e 7, na u deshën minuta të tëra për normalizimin e frymëmarrjes. U puthëm e përqafuam dhe të folurën e parë çelën shikimet në sy të njëri tjetrit, me gjuhën e kodeve të deshifrueshme vetëm nga ne të dy. Për të devijuar sinjalin e padëshirueshëm të tyre, vazhdova me zë. Kot me rakosesh, ty të skuqin faqet nga shëndeti. Më thanë për operim këtë muaj se spret koha, kur thonë kështu xhex dinë. I thashë, dinë që duhesh operuar, ndryshe ka pasoja, llafet mund t'i kthesh si të duash. Doktorët kështu flasin, që mos i lejmë gjërat pasdore. Fjala ishte për një masë të huaj në lëkurë që duhet hequr, për të mos i shkaktuar komplikacione zinxhir në pjesë të tjera të saj. Ndërsa në fillim se mora seriozisht, por vetëm si një siklet kalimtar, kur më tregoi vetëm mua diçka në gjoks, të them të drejtën, u trondita e shqetësova. Megjithatë kundërshtoja devijimin për keq të mendjes, duke shpresuar e lutur njëkohësisht që diçka të përfundonte në favor të jetës së këtij njeriu plot jetë. Meraku dhe ankthi për resurinë e shëndetit të Stavrit shumë fishohej nga mosqenia në kontakt me të. Kishte vite që familjarisht banonte në vendin fqinj, në qytetin e Selanikut. Faktorët të përzierë nxitës në kohën e pas diktaturës i ngushtuan hapësirën vepruese aq të domosdoshme për artistin. Vazhdonte koha e pensioneve, që për artistin është vetë pensionimi i kohës, pra një paralizim i imponuar fizik e shpirtëror i tij. Është fatkeqësi e çdo qeverisjeje krijimi i masave jeniçere, elementë të cilëve sapo marrin një pozitë në zyrë, kujtojnë se duke bërë të kundërtën e paraardhësve, janë në rrugën e progresit. Me forcën e vendimeve absurde në disa raste, apo të heshtjes dhe harresës së qëllimshme, në më të shumtën e rasteve, përpiqen të ndrojnë për masat e pjedestaleve, të arritura nga forca e talentit të artistëve pa kufi sistemesh. Stavrin as nuk e çuditi, as nuk e trembi ndrimi i kohëve. Në rast se për ekonomin u thanë e paraqitën rrugë programe të fillimit me numra lloj-lloj, ku zeroja ishte më e preferuara, Stavri dhe gjithë artistët e mëdhenj shqiptarë e kishin vënë këtë zero të 10 fishuar prapa njëshit të patundur në themelet e teatrit e kinematografisë shqiptare. Të tjerë janë ata, jeni qertë të bindur të pushtetarve, që sa do nga zeroja ta fillojnë në shkaravitjen e faqeve të gazetave e librave, aty do të rrotullohen tër jetën, në vijnë rrethore të zeros. Stavri nuk e harxhoi zërin zyrave teknokrate, burokrate mediokre, por se kurseu atë zë qiellor për publikun artdashës. Atë çast që perimetri zeros u zmadhua gabimisht dhe rrezikoi të kapte zemrat e pakapshëm në skenën e kinemas, Stavri e ruajti zërin e vet në shpirtin e tij për publikun e tij. Me besimin e përkohshmërisë të çuditërave shqiptare, mori rrugën e përkohshme të ikjes larg tyre, duke preferuar banimin në qytetin e njohur të Selanikut. Ku ta dini selanikasit, që në një shtëpi të veçuar të zonës e Vozmosit, banonte një artist i madh shqiptar me familjen e tij. Për Chamberlainin do ta merrnin vesh pas zbritur ende nga aeroplani. Për Tom Hanksin duhet të shihnin në televizor sa shkallë ngjiste zbriste dhe zgjell preferonte në plazhin grek. Lëre pastaj për tekat e Nazet e Naomit top model, sa seriozë e të preokupuar spikerat e kanaleve televizive greke. Kështu ka qenë e vazhdon të jetë biznesi televiziv dhe interesi televiziv, që e ka kthyer këtë burim të fuqishëm informacioni e njohje në televizion të biznesit dhe televizion të interesave caktuara propagandistike. E megjithatë Stavri jetonte me një eshje njerëzore dhe qetësi artisti, duke bërë kështu epilogun më të veçantë interpretues të rolit të vetvetes, këtë radhë jo në jetën e skenës, por në skenën e jetës. Vetëm pas jetës sime,
kam parasysh jetën time. Të dashur miq, po e lë vazhdimësinë e kujtimeve për këtë rol të vetvetes të Stavrit, që s'ka që i duhet kësaj bote llafazane e të djallëzuar. E shkërkoj llogari nga fqinjët grek, që jo për fat të tyre nuk e njihnin artistin e shkruar shqiptar. Kur më keq se mosnjohja, ekzistonte një shpirt i ngushtë i natëshor dhe egoist brenda sojit, që distanconte dhe paralizonte dashurinë dhe respektin ndaj këtij njeriu të përmasave ideale. Kur të panjohurit e tregonin si fat një jetë, qoftë dhe një shtëngim duash me Stavrin, kur të njohurit e çastit e konsideronin shok e mik të vjetër, kur miqtë dhe shokët me prezencën e tyre në krah të Stavrit krenoheshin dhe fitonin më shumë respekt e njohje në publik, ndodhte që tek ndonjë të afërm të tij të ekzistonte mëria deri në mosfolje. Po të eshtë miq të dashur, për të vërtetat e idhura brenda sojit, nuk keni për të besuar për ato jashtë tij, gjë që jo vetëm nuk më shkon për shtat, por do më bënte dyfish mëkatar, ndaj jush dhe ndaj vetvetes. Kam marrë guximin në këto shkrime kujtime të paraqes të jetuarën e të menduarën time, bashkë me dhimbjen e mundimin e një realizmi që mund të prekë dhe më të afërmin tim. Është një rrëfenje që bie ndesh me fasadat e gënjeshtërta të harmonive familjare, kur dihet nga të gjithë se sa komedira, drama e deri tragjedira luen pas tyre. Më mirë të roj me dhimbjen e së vërtetës, se sa me lumturinë e gënjeshtërës.